Ditën e dielë më 7 qershor në mesditë, djemt e Elabris kanë bajtur në kërsyr një deklaratë kundër memorialeve të ushtrisë greke në jug të Shqipërisë. Përgjatë kësaj deklarate, djemt e Elabris paralajmëruan një tubim para konsullatës së Gjirokastrës, ku do të kërkohet mes të tjerash dhe largimi i konsulit grek të këtij institucioni si person i padëshirueshëm prej shqiptarëve për nxitje të urrëties ndër etnike duke shantazhuar mjaft shqiptar të ndershëm. Në pamundësi për ta dhënë deklaratën në qafën e Kiçokut ku është dhe labidari i generalit grek për arsye të rrugës së keqe, erdhëm këtu tek varrezat publike të qytetit të Kërcyrës, ku brenda në varrezat publike kanë disa muaj që kanë sjellë dhe varrezat e ushtarëve grek. Dashur vëllezër shqiptar, ka kaq shumë pabesi, tradhëti dhe shitje të interesave të adeut, sa që ne nuk dim as 1% të ndyrësirave që ka bërë ky sistemi këtyre 30 viteve të fundit. Një prej tyre është dhe labidari i generalit grek, që vrau e masakroi edhe shqiptar, kurse politikanët tanë e lejojnë të nderohet me labidar. Nuk mjaftojnë varrezat e ushtarëve grek në 4 vende në jug të vendit, por generalët duhet që ti nderojmë edhe me labidar. Ky fakt këtu tregon hapur që është një piket tjetër për aneksimin e jugut. Shteti ton i kemi bërë disa herë thirrje të reagoj dhe t'i heqi, por si përgjigje kemi marrë një heshtje. Dhe mbas krave na quajnë budallënj nacionalista, madje dhe na surverjojnë, por jo më. Ne sot jemi këtu t'ju tregojmë se nuk jemi si ju. Kauza jonë është adheu dhe jo leku. Na keni ofruar lek dhe nuk ju a kemi ulur brekët si që a keni ulur juve Greqisë. Ndaj, mbas 10 ditësh, në datën 17 qershor 2020, ora 11, përbar konsulatës greke, kemi vendosur të bëjmë një protest për padrejtësit që u bëjën shqiptarve kjo konsulat. Këtë gjë e ka faktuar dhe dokumentari i Marin Memës. Ky flamur këtu, çfarë qëllimi ka? Që janë këto lecka në vëndin tonë? Greqia ka një flamur zyrtar. I ja keni bler politikanët tanë, por neve s'na blini dot. Ky flamur nuk ka vend në trojet tona. Roft kombi shqiptar nga Nishi në Prevez, nga Shkupi në Sazan. Ajo, pa më vëmë, Oh.